Sot jemi ftuar në emocion me debat, nisur nga një draft rezolut e depozituar në Kuvendin e Shqipërisë, që doli nga një oxhak i tymit patriotik, kinse patriotik, fill pas rezolutës Kuvendit të Kosovës, mbi ngjarjen tragjike të vrasjes efektivit policisë të ndjerit Afrim Bunjaku nga një grup kriminal serb që ushtroi terror në veri të Republikës Kosovës. Kuvendi i Kosovës është jo vetëm në të drejtën, po është edhe në detyrën e tij të miratojë rezoluta të kësaj natyre, të cilat i drejtohen për mbështetje politike dhe institucionale, fuqive aleate dhe organizmave ndërkombëtare ku Republika e Kosovës nuk bën pjesë. Pyes, po ku vendi i Shqipërisë, vend antar i NATO-s, vend kandidat që negocion antarësimin në Bashkimin Evropian, vend i cili ka ulsen, ka të gjitha rrugët e komunikimit institucional me botën demokratike, ka ambasadorët e vetë në të gjithë organizmat e politikës ndërkombëtare. Kujt ja drejton një rezolut si ajo që ne u propozua? Kujt? Cilat parlamente të vendeve antare të NATO-s apo kandidatet Bashkimit Evropian miratojnë, si ishin asamblera parlamentare të përbërë nga shumë shtete, rezoluta të tilla drejtuar botës, organizatave të komunitetit euroatlantik, ndërkohë që janë vetë pjesë e tij. Dhe cili është qëllimi i një nisme të tillë? Përtej propagandës kinse patriotike për audiencën e brendshme kombëtare. Draft rezoluta të tilla kuvendit ton shfaqen me shpejtësi të rrufeshme si dru për oxhakun e propagandës kundër qeverisë. Herë si zgjatimi i thonjve të krizës në veri të Kosovës, herë si politik ditore e llojit më të ulët me viktimat e Miloševićit në Kosovë e madje deri në Bosnjë, e herë deri me thirrjen në skenë të viktimave të enverit për të luftuar me qeverinë në parlamentin e shekullit 21. Cilin planet duhet kërkojmë për ta përshtatur këtë kategori mocionesh për debat dhe me shernaj parense si ajo e barikadave trupore të seancës shkuar, me akuza për trahti, për trahtar, botës demokratike jo një. Fatmirësisht, në një kohë shumë fatkeqësisht, për gjithë Shqipërinë, bota nga vijnë këto shkulme dëshpërimi politik ekstrem, i përket një planetit tjetër nga yni, i cili ka marrë botërish sfundmi edhe emrin e vetë të vërtet, planeti non grata. E ka marrë emrin nga burimit keqes së vjetër, që e ka elmuar politikën shqiptare dhe e ka atrofizuar organizmin e një pale të saj në pikën pakthim të humbjes logjikës, shikimit, dëgjimit, ndërkohë që planetin fjalë lëshon pa pushim mbetje toksike në ajër, përmes zërash të qerë, të ngjirur, të kollitur, të lajthitur, të raskapitur. Megjithatë, ne s'mund ta mbrojmë dot shëndetin e demokracisë sot parlamentare nga lëndimi i helmeve që lëshohen këtu në emër të fjalës lirë. Ne mundemi vetëm të themi fjalën tonë të lirë,
siç do bëjmë edhe sot, në respekt rregullore të kuvendit, e cila na imponon zhvillimin e një debati që dihet si, dihet kush, dihet pse e kërkon. Në fund fundit, ky është sidoqoftë rasti edhe për mua që t'i shtjelloj gjërësisht dhe troç të vërteta e mia për Kosovën në utkryqin mes të shkuarës dhe të ardhmes, duke u nisur sigurisht nga agresioni kriminal i Banjskës. Ai agresion i nxori sërish thonjt e krizës veriut të Kosovës dhe ja nguli më fort se asnjëherë mundfyt procesit dialogut, normalizimit, shtetënjohjes përfundimtare të Republikës Kosovës. Shfaqja ugurkeqe e hijes së përgjakshme të shkuarës me armë dhe me uniforma ushtarake në skenën e ngarkuar me frymën e ekstremizmit nacionalist serb, armatimet e trafikuara për sulm, jo për vetëmbrojtje, dhe thasët e financimeve kriminale në veriun e Kosovës, ishte si kronika e zezë e një vdekje të palëmëruar. Lajmi i vrasjes së efektivit të policisë Kosovës në kryet detyrës ishte si një bombë që shpërtheu me forcën tronditëse të një sinjali pa ekuivok për shkallëzimin e konfliktit në atë skenë, ku prej kohësh tani më prodhohet tensioni që kthehen dhe rikthehen mbrapsht sistematikisht procesin e dialogut normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë dhe ndez llampën e vjetër të krizës ballkanike në sytë e botës demokratike. Zhvillimi më tepër i ngjarjes pas shpërthimit kishte pamjen e një materiali arkivor nga lufta e shpërbërjes së Jugosllavisë, ku ngujimi i kriminalëve serb në një manastir ishte si një ftesë tejet provokuese për ta çuar konfliktin armatosur në një pikë pa kthim dhe për të prodhuar pastaj alibira alucinante vetëmbrojtje nga terrori imagjinar i shtetit të Kosovës. Fundi i ngjarjes ishte shëmbullor, falë veprimeve të forcave të sigurisë Kosovës, të cilat nuk ranë në kurthin e ngritur prej organizatorëve, po me një gjakftotësi të admirueshme dhe me profesionalizëm të lartë e neutralizuan rrezikun e zgjerimit dhe zgjatjes pavarëshikueshme të konfliktit, duke u përgjigjur në mënyrën më të mirë dhe më të drejtë të mundshme provokimit djallëzor të grupit kriminal serb. Ndërsa epilogu i ngjarjes, shpallja e zisë kombëtare nga autoritetet e Beogradit për kriminalët e eliminuar nga forcat e sigurisë Kosovës, pasi i morën jetën një polici të Republikës Kosovës, ishte shëmbulltyra e gjallë e hijes të shkuarës, e cila bashketon me Serbinë qysh nga disfata e saj finale e vitit 1999 në Kosovë, si hija që ndjek kudo njeriu sapo del drita. Si reagoi Shqipëria përmes qeverisë shqiptare ndaj asaj ngjarje kriminale? Sa tragjike për humbjen e jetës një shërbëtori të ndershëm dhe krejt pafajshëm të shtetit Kosovës, aq edhe domethënëse për rrezikun e një përshkallëzimi të mëtejshëm të konfliktit në veriun e Kosovës. Për herë të parë, në të paktën 10 vjetët e fundit, Shqipëria nuk u lingëzua me deklaratën e Bashkimit Evropian. Ajo deklaratë ishte kryeput për Kosovën dhe për detyrat e saj në procesin e dialogut, dhe s'kishte asnjë gërm për Serbinë. Edhe pse e vërteta është se aprovimi i saj nga 27 vendet anëtare
përkoi proceduralisht me një herë pas ngjarjes së rënd të vrasjes efektivit policisë Kosovës dhe shpalljes së zis kombëtare në Beograd për kriminalet e vrarë nga forcat e sigurisë Kosovës, dhe kjo nuk ishte si të pasqyrohej në deklaratën e përpiluar dhe të aprovuar për para ngjarjes, për ne, që e theksoj, nuk kishim asnjë rezervë për deklaratën në vetvete, sepse Kosova duhet me pa tjetër të reflektoj për kritikat dhe kërkesat e Bruxellit e të Washingtonit, ishte e papranueshme që deklarata të dilte sikur asgjë tjetër nuk ishte ndodhur. Kishte ndodhur jo diçka tjetër, po diçka shumë e madhe. Të paktën në kujtesën time. Ngjarja më e rëndë në marrëdhëniet Kosovë-Serbi, qysh pas vitit 1999. Ende më keq, ngjarja kriminale ishte pasuar nga një akt i papranueshëm zyrtar, shpallje e zi në Beograd. Prandaj, ne ua bëm të qartë miqve në Bruxelles se për të lëngjuar me atë deklaratë, që ishte krejt normale, nëse agresioni kriminali Banjskës nuk do të kishte ndodhur, prisnim një deklaratë të dytë të BE-s, ku të dënoheshin qoftë organizatorët e agresionit kriminal, qoftë organizatorët e zisë kombëtare në Beograd, dhe të kërkohej fillimi i menjëhershëm i njëjtimi ndërkombëtar. Na shpjeguan se kohë dhe procedurat e BE-s nuk e mundsonin dot një deklaratë të dytë. Sipas nesh, e domosdoshme paralelisht në të njëjtën kohë me të parë. Kështu që si përfundim, ne nisëm mesazhin zyrtar të mos lëngjimit me deklaratën e parë, për herë të parë në marrëdhëniet tona me Bashkimin Evropian. Duhet ta bëj shumë qartë për gjithë ata që duan ta dëgjojnë se një mos lëngjim me politikën e jashtme të BE-s nuk është një fjalë goje, për një vend kandidat që negocion antarësimin në BE dhe që përgatitet në javë të ardhme të nisë me një prej pjesëve të negociatave që lidhet pikërisht me politikën e jashtme. Nuk është as një akt heroizmi, natyrisht, por ai mbetet një akt politik kundërshtie në dokumentat e marrëdhënieve tona me Bruxellin. E të mos e harrojë askush, kur këtë akt e bën Shqipëria, zëri i cilës sot është zëri më i dëgjuar dhe më i respektuar kur flitet për rajonin dhe sidomos për marrëdhënien Kosovë-Serbi në Bruxelles apo në Washington, atëherë kjo që bëm ishte më shumë se sa një deklarim i papritur i Shqipërisë. Ishte një manifestim paknajsie dhe mos dakordësie konstruktive për dhënë një mesazh qartë mbi peshën e rëndë të asaj ngjarje në rrugën e përpjekjeve të përbashkëta për normalizim përmes dialogut dhe bashkëpunimit rajonal. Duhet jetë shumë e qartë gjithashtu se ne nuk bëm një gest konsumi të brendshëm elektoral. Si që janë prej kohësh tani më dhe fatkeqësisht, e them me keqardhje, një sër gjeshtesh të qeverisë në Prishtinë në raport me dialogun e normalizimit, përfshirë dhe ndaj qeverisë sonë, për me zërash të dytë dhe të tretë. Po mbajtëm një qëndrim parimor dhe politik në funksion të nxitjes së Bruxellit për të siguruar
një përçapje serioze për një qëndrim të unifikuar të të 27 vëndëve antare, jo thjesht lidur me ngjarjen dhe me qëndrimin e papranushëm të Beogradit nda ngjarjes, jo thjesht me fjal, po edhe me masa kuptim plota në adresë Serbis, po edhe lidur me çfar vjen, çfar mund vi dhe çfar duhet vi nesër. Pozicioni i vetë dobësuar diplomatik i Kosovës në sy të BE-s dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithashtu, si dhe vetë viktimizimi diplomatik i Serbisë në ato sy, falduratave politike të marra bujarisht nga gabimet e Prishtinës zyrtare në procesin dialogut, e bëjnë jo të letë këtë përpjekje nga ana jonë, të cilën e kemi vazhduar në çdo instancë dhe në çdo rrethant të mundshme. Këtë bëm së fundi dhe në samitin e Komunitetit Politik Evropian, ku së bashku me Presidenten e Republikës Kosovës, kemi folur me aktorët politik të pranishëm për nevojën e një qëndrimi adekuat të BE-s ndaj këtij përshkallëzimi të rrezikshëm, sepse Beogradi zyrtar mban një përgjegjësi të madhe, përderisa jo vetëm nuk e dënoi agresionin, po e mbuloi atë me flamurin kombëtar të zis, përderisa nuk shpalli më njëherë thirrjen për të hapur një hetim së bashku me të gjitha forcat e përfshira në procesin e normalizimit, pra me Bashkinë Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu e lexuam, kështu e gjykuam dhe kështu e trajtuam ne shpërthimin e fort paralajmërues të Banjskës. Punarësit në Tiranë, po dhe në Prishtinë, ka disa që nuk duan ta kuptojnë se Shqipëria sotme nuk është më ajo e djeshme në arenën ndërkombëtare. Nëse sot ne respektohemi si absolutisht të barabartë në çdo instancë dhe rrethan, vlerësohemi për dinjitetin dhe qartësinë që tregojmë me fjalë dhe me vepra, pyetemi nga të gjithë aktorët kryesorë të Komunitetit Euroatlantik që na konsultojnë rregullisht për problematikat rajonale, çmohemi si një vend serioz, të cili besohen role me rëndësi në tryezat kryesore ndërkombëtare, më e fundit zgjedhja e Shqipërisë vetëm 2 ditë më parë në Këshillin e Drejtë të Njerëzit të OKB-s mes vetëm 15 vendeve të botës, apo na kërkohen mikpritje samitesh të rëndësishme të atij komuniteti këtu në Shqipëri, gjërat pa imagjinueshme deri disa vite më parë, kjo nuk ndodh. Asse unë vesh atlete në për samite, asse ata që na besojnë nuk din qa bëjnë, apo nuk kanë se ku të mblidhen. Kjo ndodh, vetëm e vetëm, sepse ne kemi ngritur Shqipëri në një nivel të ri, politikën ton të jashme në një stat të ri, pozicionin e shtetit ton në rajon në një maj të re, dhe shëmbullit, në fakt, jo të ri, të kahershëm, të këti vëndi, si faktor paqe dhe stabiliteti rajonal, i kemi dhënë një rrezatim të ri për një antar të denjë dhe të përgjegjshëm të Komunitetit Euroatlantik, aktiv në mbrojtjen e interesave të veta kombëtare dhe në mbrojtjen e interesit strategjik të paqes, stabilitetit dhe progresit në këtë rajon. Sa herë e kemi dëgjuar nga qeverit pararse ta thonë me krenari, Shqipëria është faktor paqe dhe stabiliteti në rajon. Gjithmonë, nga të gjitha qeverit, majtas e djatas, ndryshimi është se deri dje, Shqipëria ishte faktor pasiv paqe dhe stabiliteti, ndërsa sot është faktori më aktiv i paqes dhe stabilitetit rajonal. Dhe kjo sigurisht që është vënë re gjithnjë më qartë dhe shihet gjithnjë më shumë me respekt
një bashkësia ndërkombëtare. Po ne nuk e bëjmë këtë as për të dukur bukur në sytë e bashkësisë ndërkombëtare, apo të komunitetit atlantik, as për të bërë ndonjë favor Serbisë ose kujdo tjetër në këtë rajon, po e bëjmë këtë për veten tonë rradh të parë, për Shqipërinë dhe për të gjithë kombin shqiptar. Qysh nga Gjergj Kastrioti, tek Rilina Zitan, Ismail Qemali, e me radhë mësuesit e tjerë të Shqipërisë, ka një fill të artë, amaneti kombëtar, që vazhdon. Ai fill na kërkon të jemi dhe të bëhemi përfundimisht perëndimorët e Ballkanit, jo ballkanasit e radhës, që duan edhe të integrohen në perëndimin demokratik, edhe të gafurren njëri tjetrit, si në Ballkanin antik. Ky është amaneti. Interesi ju strategjik i një paqe përfundimtare në funksion të sigurisë, progresit ekonomik dhe social të krejt hapësirës ballkanike është përputhje plot, qoftë me interesin ton kombëtar, qoftë me interesin strategjik të komunitetit madh demokratik, ku Shqipëria ka nderin të bëj pjesë dhe nga ku Shqipëria nuk ka në asnjë mënyrë luksin të mendoj të luaj me dy porta. Kur? Ku është atëherë halli? Andej dhe këte i kufirit. Me këtë qasje tonën që është e mirë njohur. Një qasje strategjike në tërsi, që ka dikton sigurisht ndërtimin e urave, me të gjitha vëndë e rajonit përfshirë dhe Serbinë, pa dyshim. Dhe ku është saktësisht problemi me reagimin e Shqipërisë ndaj ngjarjes së Banjskës? Për qametin e madh të mendjeve që tash 10 vjet çfarë nuk lëshoi nga goja drejt nesh. Edhe në këtë drejtim, halli është se si të mos lihet rast i dhën apo i shpikur për të masakruar mua dhe Partinë Socialiste. Me lloj-lloj fantazish, teorish konspiracioni, shpifjesh, deformimesh të fjalëve, të fakteve, akuza, sharje, shlum. Japse në Prishtinë dhe në Tiranë, nga profile publike, politike apo mediatike, ose nga profile falso o pa e sap, për mes rrjeteve sociale, portaleve, kanaleve televizive, unë zit me njerë pas ngjarjes Banjskës, furia kinse patriotike e radhës, kundër meje personalisht si vllau i Vuçiçit, apo si kapuri nga Vuçiçi. Ridoli rufeshëm akt akuza e tradhtisë time, në një prej shfaqjeve për mua më mbreslënëse të trushplarjes propagandistike. Ishte e dhimshme, shumë e dhimshme, të shikoje në dy anë të kufirit, daljen ashishare në pa, të synimit, të ullët, të keshfrytëzimit, të jetës humbur të policit vrarë, për të rritur mbështetjen elektorale, duke lëshuar rrugëve gjuhët bëtë përdala të mexhelisit publik, mexhelisit të madh publik të shqiptarve, bashkë me trollsat e mexhelisit digital, që të rentabilizojë sa më shumë politikisht revolta legjitime shqiptarve në Kosovë dhe në Shqipëri për vrasjen efektivit policisë, me ushqimin e ndjenjeve armiqësore ndaj personit tim, gati-gati si tisha bashko organizator në atë vrasje, por më e keqja duke harruar, a më sak duke mos e qarë kokën fare, për efektet, për qarëse, në bashkësinë shqiptare të këtyre marifeteve politike të radhës. Një turavrap
lukunie, e jetur për shërë, për të ardhur thellësisht keq për nivelin mizerabël etik, moral, hipokrizin pseudo-patriotike, të keq përdorus dhe politik dhe mediatik, të gjitha tyre njerëzve zakonshëm në Kosovë dhe në Shqipëri që ju besojnë, i ndjekin, i dëgjojnë dhe i lexojnë besnikrisht këta keq përdorus të tyre. Pastaj furia mori edhe më kot përpjet, kur unë përsërita në fakt qëndrimin tim të njohur, e kam thënë në samitin e NATO-s, mbi domosdoshmërinë e marrjes së kontrollit të veriu të Kosovës nga KFOR-i. Fokusimi tek suksesi dhe jo te dështimi i planit teje të favorshëm franco-gjerman dhe dhënies drejtim të atij asociacionit komuna nga shumicë serbe, se është një nye, e cila pikërisht pse ka marrë proporcione komplet të pamerituara për substancën që në të vërtet ka, nuk duhet mbajtur si një litar në këmbë, që veç e pengon Kosovën në rrugën e saj, dhe veç e largon objektivin për të bërë pjesë e OKB-s, NATO-s, BE-s. Ajo nye duhet këputur. Ajo litar duhet këputur, njërën parë. Nuk duhet shkencë, duhet vetëm logjikë. E ftohtë elementare për të kuptuar se ai asociacion duke mos u bërë është kthyer në ilitar i cili përmendte kokës dhe as pak për fajt atyre që me atë përshmimin tipik të fodullëkut provincial kanë filluar të quhen haptazi me shpërthyllje ndër kombëtarët në katundet politike dhe mediatike të Tiranës dhe Prishtinës do të vazhdojë të shtrëngojë pa asë një arsye të qëndësishme, këmbët e Republikës Kosovës. Të mos e shosh, të mos e kuptosh këtë, do të thotë të mos duash të adish fare për si duhet hedhur hapi tjetër. Kosova sot po rrezikon të humbas shansin historik që i e plani franco-gjerman. Për të bërë një progres të jashtëzakonshëm, më kuptim plotin, në luftën diplomatike me Serbinë, si që përmbe dita ditës, dhe prej mosbërjes ati asociacioni, besimin dhe respektin, e atyre që e njohën si shtetë pavarur, dhe që janë angazhuar, ta qojnë drejt njohjes përfundimtare nga të gjithë, si një republik e pavarur, e komunitetit madh të shteteve, të organizatës, kombëve të bashkuara, ndërsa, duke bërë fakti kryer, pikërisht ai asociacion që mistifikohet për ditë, si të ishte kali i rilindur i Trojës që aleatët strategjik po duan të afusin me hile në Prishtinë, do kthehet me njëherë një litar në këmbët e Beogradit. Nëse asociacioni bëhet si duhet, në bashkëpunim të ngushtë me aleatët tanë, Serbia s'do lëviz dot aq lirshëm sa ka lëvizur tër këto kohë mes Brukselit dhe Washingtonit duke shfrytzuar qasjen e gabuar të Prishtinës në procesin e dialogut dhe duke e nënvizuar në çdo rast si viktim refuzimin me një çmim komplet paarsyeshëm të një asociacioni komunash i cili i kyçur brënda kornizës kushtetuse të Republikës Kosovës, do t'ishte i zhveshur nga çdo potencial kërcënimi për destabilizim të shtetit Kosovës. Këtë e kupton edhe Bufi. Kur presidenti Clinton erdhi në Tiranë, më tha, thuaj o miqë vetëm në Prishtinë, të mos e humbasin shansin e madh të marrëveshjes mbi planin franco-gjerman. Tregoju nga ana ime se si e humbi Yasser Arafat. Mundësinë e ardhmë të paqes, kur e kishte mbi tavolinën e zyrës ovale.
dokumentin e marrëveshjes më të mirë që është shkruar ndonjëherë për zgjidhjen përfundimtare të atij konflikti. Pak i aftë përpara sa unë dilja nga shtëpia bardhë. Izraelitë than po, do afirmos. Edhe Yasser Arafati tha po, do ta afirmos. Unë, tha presidenti Clinton, porosita të bënin gati urdhresat për të filluar organizimin e ceremonisë së shumë pritur nga gjithë bota me dekadë. Të nesmen, Arafati merr në telefon dhe më thot, zoti president, ju keni bërë atë që askush nuk e ka bërë për Palestinën, në marrëveshja është më e mirë e mundshme, po unë nuk e firmoj dot. I thash, tha presidenti Clinton, a e kupton se çfarë po bën? Dhe se shansi që kjo mundësi e ardhë vi prapë për kush e di se sa vite është thuaj se zero? Përgjigja e ti, e di, po nuk e firmoj dot. Dhe ja, tha presidenti Clinton, kanë kaluar 23 vjetë nga i moment historik, dhe Palestina është më larkë se kur nga e marveshje që lideri saj nuk e firmos. Kosova shtoi krye çlirimtari i saj në vitin 1999, jo vetëm nuk duhet i zhgënjej miqtë e saj të ditëve më të vështira, po duhet punoj njësh me ta për të bërë paqen. Dhe të finalizosh paqen, kërkon edhe më shumë kurajo, se sa të nisësh luftën, përfundoi ai. Tani se si shkuan keq e më keq punët e Palestinës, nga mungesa, edhe nga mungesa, e kurajos së udhëheqësit saj, për të finalizuar paqen, dhe se si edhe aleatët më besnik dhe më të paepur tradicional Palestinës në botën arabe e humbën ndurimin dhe po vazhdojnë ta humbin ndurimin për ballin transigjencës ekstreme të palës palestineze në dialogun mbase më të vështirë po dhe më të domosdoshëm për botën e 50 viteve të fundit dhe shkojnë ulen një nga një me Izraelin për të lidhur marrëdhëniet diplomatike, këtë zbesoj se është nevoja ta shtjelloj këtu sot, aqë më tepër, në sfondin e konfliktit që po të rëndit botën për disa ditësh. Por çka po ndodhë të ditë, është përshkazimi më i tmerrshëm, një tragedie njërzore të prodhuar nga frika e lidershipit politik për të bërë paqe me armikun historik. Ky është thelbi. Atyre shqiptarëve, kudo që janë që në emër të besimit tek Allahu, u vërsulën me një urrejtje të pacak kundër Izraelit. Në për të gjitha rrugët e botës digitale, duke glorifikuar kafshërinë e terroristëve të Hamasit, sugjeroj vëllazërisht të ulen gjujnë dhe të lexojnë Kur'anin. Me sytë e mendjes tyre ama, jo të dëgjojnë të dalët mëndsh, po t'i binden profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të. Kur i porosit, mos jeni njerëz që kërkoni akmarrje, po falni dhe pajtoni. Mos kërkoni dhe ushqeni sherrë për çarje, po jini ata që pajtojnë, duke i bërë njerëzit bashkë. Le të themi tani tek armata e hedhur në veprim përmes gjitha kanaleve, portaleve, socialeve nga Prishtina në Tiranë për të masakruar vllahun e Vuçiçit, apo të kapurin nga Vuçiçi sipas cilës unë kërkova fiks një gjë si armiku në Beograd, pushtimin e veriut nga Kfori. Sa hera këtë akuzën e meje rivjen në sallën e gjyqit nacional folklorik të televizorëve dhe smartphoneve të mexhelisëve tona, kthej dhe andej bjeshve, rivin bashkë me akt akuzën dhe ca thirrje nga salla kundër Europës. Si kuçka e vjetër që s'na ka dash kur, dhe që i duhet me i tregu venin me bashkim kombëtar, vin apelet për armatosje, dhe i ndhëm për luftën finale me shkjaun me Serbin,
se kuçka e vjetër do na lejn balë, si shna galon gjithmonë, e loj loj klithmash, që t'inglojnë si ato të folurat me vete gjatë delirit gjatë në bunkerin e mverist. Këtyre thirjeve të zakonshme, momentesh të pas zakonshme, këte e ju shtuan dhe piskamat për sovranitetin e kërcënuar nga kërkesa ime e përsëritur për NATO-n, që këfori të marrë kontrol veriun. Kukufiri me Serbinë është katandisur prej vitesh në një rjetë të qarë, nga do, prej nga hynë serbes armatime, drodë, dreshi me të birin, ndërkohë që forcët ekzistuese të kontrolit kufirit janë krejt të pamjaftueshme. E ngatrojnë, si që ngatrojnë dhe parafolci me çka unë kam shprehur më parë, nuk kemi ardhur aty dhe nuk duhet vim aty, ajo është tjetër fazë. Unë këtu flasë për përgjegjësinë absolute që këfori do të marri për të vënë kontrol veriun. Gjë që forcat e Kosovës nuk e bëjnë dot, objektivisht. Dhe këtë të forcat e pamjaftueshme të këforit, e thonë vetë, sfundmi, udhëheqësit e lartë të Kosovës, ndërkohë që këfori e ka shprehur sa herë ka kërcitje, paknajsim për nivelin e bashkëpunimit me shtetin e Kosovës, sepse, për të arsye të tjera që mund të ketë, është e qartë, nuk ka forcat mjaftueshme për të kontroluar situatën e rënduar, dhe pastaj justifikohet që nuk kemi bashkëpunim si duhet. Por ja që si gjithmonë, edhe ku unë them të gjithin gjë, si udhëheqja e Kosovës, për plot të armatosur me Facebook, andej dhe këtej, të elmuar nga i planeti tjetër, jam po aq e sa të pash, sa edhe kur nuk them të njëtë njëgjë me udhëheqjen e Beogradit. Dhe që është e vërteta, kjo mua më siguron se kam thënë gjën e durë për interesin e Shqipërisë dhe të Kosovës bashkë. Po cili sovranitet? Cili? Ju rrezikua ka Kosovës nga shtimi i forcave të NATO-s në veri. Dhe si duhet kuptuar ky sovraniteti tjetër, aktuali, kur në atë zonë ndizë dhe dëshuet konflikti si pas oreksit dhe agendës si individeve dhe grupeve që janë jo vetëm një miks i politikës ultranacionaliste serbe me lumin e krimit organizuar, po gëzojnë dhe mbështetjen e turmave të indoktrinuar atje dhe të varfruar nga izolimi i banorve të atjeshëm, që ushqehen me lëmoshët e Beogradit dhe tutorëve të krimit organizuar, ndërkohë që shtetit sovran të Kosovës nuk i njohin asnjë autoritet, nuk i paguajnë asnjë taks, madje si kanë paguar asnjë faturë dritash që nga viti 1999. Ndjes po, mua kjo mënyrë e qasjes në një problemi kaq serios më duket si alibi për të mbajtur gjallë burimin e konfliktit, jo si shqetësim logjik për sovranitetin e teritorit të Republikës Kosovës, garanti më i fort dhe më i padiskutueshëm i të cilit është prania e NATO-s. Jo turma e shërgjinve me profile publike, me profile falso, që mësyn në rrugët e komunikimit të raste për të shkatruar armiku njëre mirë. Ata nuk garantojnë asgjë. Foi nuk është një ushtri pushtuese në Kosovë. Foi është njësia e çlirimtarëve ndërkombëtar të Kosovës. Apo nuk e mbajnë mend gjithë këtë, se elbete koha kalon. Dhe kur tjetri ta ruan shpinën pas shumë vitesh, mbasi ta ka shpëtuar dhe kokën, ekziston dhe mundësia që fillon dhe të gënjen mendja që rreziku s'ekziston më. Madje, sikur dhe kokën e ke shpëtuar pandimën e askujt. Prandaj të duket deri dhe sikur ai që truan në fakt po të spionon dhe po të saboton mbas shpine për llogaritë e atij nga i cili shpëtoi kokën.
Por fakti thjesht është se KFOR-i do të vazhdoj të rinë Kosovë, se s'ka ku shkon, dhe i kur dialogu i normalizime Serbin tjetë pyrë me sukses, tjetë garantuar pashja përfundimtare, dhe Kosova tjetë njohur përfundimisht si shtetë nga të gjithë. Kështu që kush e sheh sovranitetin e Kosovës të kërcënuar nga kërkesa ime për KFOR-in, duhet të shpjegoj shqiptarve pse rrjeta e kufirit në veri është qarë nga të katër anët. Si hyn aq kollaj në atë zonë prej vitesh armatimet e panumërta? Çfarë garancish ka që vrasja e efektivit policisë nuk do të përsëritet, larg qoftë edhe më keq? Cila është rruga alternative, Xhan, e përparimit drejt qëllimit strategjik, drejt krye qëllimit kombëtar të njohjes përfundimtare të shtetit Kosovës, përmes dialogut të garantuar nga alianca strategjik, i cili kërkon vetvetiu qetësia atje? Dhe si mund të garantohet qetësia atje në mënyrë përfundimtare, nëse në mënyrë përfundimtare nuk garantohet paqja zyrtare dhe paqja jo me mua, a me Shqipërinë, paqja me Serbinë? Se paqja bëhet me armikun, nuk bëhet me vllajin. Dhe mbi të gjitha, për cilën arsye në botë më tregoni këtë? Se ajo që kam kuptuar nga gjithë kjo histori është që nuk jam aq i mençur sa të gjithë këta që e shikojnë ndryshe këtë histori, po ju lutem ma tregoni dhe mua. Pse duan harxhuar kaq shumë energji, kaq shumë kohë, kaq shumë kredite ndërkombëtare të Kosovës në një rrugë kaq zhgënjyse? Si për nga rezultatet reale të dialogut, ashtu edhe për vetë aleatën strategjikë të Kosovës. Ndërkohë që problemi i vërtet cili është? Problemi i vërtet është pikërisht që sovraniteti shtetëror i Republikës Kosovës mund të lëndohet pikërisht prej kësaj rrugë. Problemi nuk është lëndimi imaginar i sovranitetit nga rritja e konsiderueshme e trupëve të KFOR-it dhe vënia nën kontrollin real të atij territori, ku çdo ditë, e kemi parë, mund të lindë një telash i ri antishtet për Republikën e Kosovës. Natyrisht, këto janë pyetje retorike. Unë s'kam shpresë se këto do ma lehtësojnë HPR akuzën si tradhtar, por derisa dhe një lapsus i prestigjioses Financial Times, e cila në zbardhjen e intervistës si me dhënë telefon, kishte harruar siguria, kishte shtyrë dorën djalli fjalën veri për para fjalës Kosovë, gjë që u korrigjua më njëherë, bashkë me ndjesën publike të gazetarit britanik, si që takon një gazetari që e meriton këtë titull, që është i titull fisnikërie në ditët tona, ku ne karakterizoj veri në Kosovës, jo Kosovë naturisht, me shprejën në angleze, no man's land. Po pse nuk që nga no man's land, kur aty lulëzojnë aktivitetet palishme, kriminale, kur aty s'ka asnjë kontrol dhe s'ka asnjë mundësi të parashikosh qa vjen nesër? Qa është? Qa ishte Lazarati? No man's land. No man's land. Shumë e thjeshtë. U nxorën në konteksti, me një frymë shpejt, u ke shfrytzuar me epsht posaçëm nga gjithë strategjinë dogmatik dhe nga kalemxhinjtë e Prishtinës zyrtare dhe Tiranës, përfshirë dhe strategjinë patetik të planetit non grata, që e futëm e vrap si provë në dosjen e akt akuzës mbi shërbimin tim ndaj Beogradit. Dihet shumë mirë, atyre që propagandojnë dhe pasurojnë akt akuzën ndaj meje si agjenti Beogradit, nuk ju intereson fare as përgjigja ime, as e vërteta, as debati i shëndetshëm demokratik, po ju intereson vetëm ushqimi i sherrit, mbajtja ndezur e konfliktit, shfrytëzimi
dhe jo prerja e thonjve të krizës në veri të Kosovës. Ato thonjë ju interesojnë dhe kjo është tragedia e Kosovës, sot. Sepse e kështu numrojnë me mëndë sa vota shtojnë, sa kundështarë politik dopsojnë, sa armiqtë jashtëm dhe të brëndshëm pjekin në hellin e demagogjisë nacional folklorike për ta nginjur miletin me lugë bosh. E vërteta më e hidhur është se gjithë kjo tollovi gërmash dhe gërmash shqip, ku në lumenjtë e marrëzive të thëna dhe të shkruara nga dy anët, gjaku i dëshmorëve të Kosovës. Nga i komandantit legendar Adem Jashari, tek ai efektivit policisë Afrim Bunjak, përzihet me vrerjen e inatëve politike provinciale, i cili pastaj shpërndahet në rrjetet sociale me video të porositura për diskredituar Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Ramusha Radinajn, Isa Mustafën, apo me Dacibao, si ato që kishin ne në kohën e revolucionit kines, të afishuar në Facebook, tamam, si në atë kohë, për sekretarin Amerikan të shtetit, dhe për tjerë përfaqësues vendeve aleate, s'mbëndëm mua. Kjo është e vërteta më e hidhur. Nuk mbëndëm mua. Nuk në bëndëm ne. I bëndëm dignitetit Kosovës. I bëndëm marrëdhënie strategjike mes Kosovës dhe komunitetit euroatlantik. I bëndëm procesit të shtetënjohjes përfundimtare të Kosovës. Unë Albin Kurtin e kam mik më shumë se Ramusha Radinajn, me cilin në një segment caktuar të këtij rrugtimi jam gjendur në një konflikt personal kur ai ishte kryeminist, e mbani më. Ndërsa me Albinin s'kam pasur kur asnjë problem personal. Madje në nivelin personal e kam kënaqësi të bisedoj me të. Por me kryeministrin aktual të Kosovës kam divergjenca botëkuptimore mbi mënyrën se si arrihet tek qëllimi i përbashkët kombëtar. Prandaj marrëdhënia miqësore nuk ka penguar me të tjerë më parë dhe nuk ka si më pengon sot, as që t'i kem dhe as që t'i shpreh divergjencat që janë të lidhura pasgjithshmërisht me detyrën time si kryeministri i Shqipërisë, jo me mua personalisht. Por gjithashtu fakti që me Ramushin kemi pasur një krizë në miqësi, nuk ka si më pengon që ta shpreh këtu publikisht neverin time më të madhe për një video propagandistike të porositur dhe të shpërndar ditë të fundit për mes tastierave të luftës civile digitale, kur Ramushi shfaqe duke trokitur gotat në një koktej me përfaqësues dhe lizës serbe dhe bëj cop, cop nga trollsat e trushplarjes kinse patriotike. Për dini si shpuna, Ramusha Radinaj, si çdo komandant tjetër që ka parë gjakun e vërtet në fytyrën e shokëve të vrarë nga plumbat e Serbisë fashiste, dhe si çdo luftar që ka fituar luftën me armë të vërteta, duke varrosur vëllezër dhe shok lufte të vrarë, dhe duke rrezikuar ta marrë edhe vetë plumbin e armikut ballë, dhe nuk ka luftë imagjinare për të bërë me hapje varresh digjitale në Facebook për ata që mendojnë ndryshe, pa rrezikuar asgjë, të fshehur pas profileve falso, nuk ka si ta ketë problem fare të trokas gotat me deputetët serbë të Kosovës në një koktej komplet zakonshëm, madje ishte edhe në praninë e medjave me sa pash, se mund të ishte edhe një mjedis privat, dhe prap do të ishte e neveritshme që të sulmoj për diçka të tillë me këto mjete mizerabël kineze të kohës Mao Tse-dunit, duke u futur në rreth si tradhtar i kombit. Kush nuk ka miz në nësull dhe kush nuk ka gur për të hedhur pa e fshehur dorën,
bën luftën kur është për bërë luftën dhe bën pashen kur është për bërë pashen. Prandaj, turpi i mbuloft, turpi i mbuloft. Ata që sot e harrojnë me lehtësinë një puple, se pa qindra e mira ramushit e UÇK-s, nuk do akzonin lirin e shprejes dej në mundësin ekstreme të abuzimit dhe as do kishin shans fare. Të derdhin për ditë plumba fjale, shqiptar kundër shqiptarësh, për turbin e dheut, patriot dhe tradhtar, në një inerci ku përplasje demokratike me skundërshtarësh politik ka degraduar në një luftë të vërtet civile digitale, e cila e merë frymëzimin këtu, në kuvënd e Shqipërisë, e merë frymëzimin atje, në kuvënd e Kosovës, dhe nga gjitha odat mediatike të debateve politike pa pikë yndyre, kur i thonë fjalës, ku tjetri sulmohet për t'i shëmbur dignitetin personal, me akuza nga më monstruoze, jo për t'i rëzuar argumentin, me forcën e logjikës kundër argumentave. Mbasë ata në Prishtinë i shtojnë votat, duke ekspozuar mendjelehtësinë e Amerikës, dritëshkurtësinë e Europës, dhe moskokçarjen e ramushit për t'i thënë zhiveli, një deputeti serb, si dhe duke shtuar agjent dhe spion në listën e armiqve të popullit, i cili, si pas manifestit të luftës për triumfin final të partisë të bërë njësh me popullin, duhet i di kush janë, dhe duhet i masakroj sa më shpesh në internet me të gjithë libër e shpis deri kur të vi dita i gjykimit me vot. Dhe ja bërëm së fundmi Rov Sebebi i Serbis, armiqët e popullit nuk janë emras do si do. Po deri dhe kryeministri i Shqipëris, tahtari i kombit, Edvin Ramovici, gëzuar, zhiveli, bjeni fort daullave, burive dhe tastjera e për luftuar me Ramovicin. Më shumë me Ramovicin bilet se sa me vetë Vučićin. Dhe e vërtet, dhe ajo që duhet ju kujtoj është se këtu në Tirana ma, këtu vetëm me këtë rrugë thellohen fitoret imaginare të armatës kapur pas shkuarës, përpjekjen për të marrë në kontrol të ardhmen, si që ndodhi së fundmi në Kukës, në kulmin e luftës me kryeministrin tradhtar albanofob të kapur nga Vučići, ku nisputarët e këti emocioni patriotizmi elektoral që po debatojmë sot, arritën një rezultat historik. Natyrisht fitoria u vodh sy për sy, nga dora e zezë e Beogradit, e futur në dorashkën e shqitur Tiranës. Por nësi ka që ata jo vetëm fituan, po e theluan fitore. Edhe më shumë do a thelojnë në zgjedhjet e ardhshme. Keni për ta parë. Thënë sa më lartë tani, jam i detyruar ta informoj parlamentin sot, se mua, edhe kjo furi e radhës, nuk ka lëkundur asë bindjen në krejt linjën e veprimit strategjik të politikës sonë të jashme në rajon, asë ndjene për katsis dhe përgjësis për Kosovën, si një pjesë ndarë dhe pandarë e adheu tim, e adheu ton, në këtë fazë kur rezikut të humbjes, së paches, pas fitores luftës, i shtuar më shumë se asë njerë në këto vite, edhe për shkak të rritjes veprimit Rusis, kundër stabilitetit të rajonit, rezikut për shkazimin me armë, për mes nëzitjes konfliktit në veri. Nuk më ndryshojnë fare këto furi iracionale, asë mendimin për vijën strategike të qasjes pragmatisën dhe Serbisë, të cilën duam, zduam, jo vetëm jemi dënuar ta kemi fëqinjën tonë matan bjeshve, por jemi detyruar ta shohim me sytë e sigurisë sonë kombëtare. E sigurisë sonë kombëtare. Të ardhmërisë përbashkët në të njëjtën lagje të Europës dhe të bashkëpunimit rajonal me gjithë shinjve të kësaj lagje, siç na e kërkon dhe na imponon madje procesi i Berlinit. Dhe sa për një kujtesë të vogël, procesi i Berlinit gëzon mbështetjen entuziaste të qeverisë Kosovës, dhe samiti i tij këtij viti
do të mbahet për herë të parë jashtë kufive të Bashkimit Evropian, as pak rastisht këtu në Tiranë. Fix në vendin ku sipas patriotëve elektoral ishin vënë minat në të gjitha anët për ta hedhur në erë procesin e Berlinit. Erdhën gjermanët, vunë ato antiminat, nuk gjetën asnjë minë dhe thanë do të bëjmë këtu se është vendi më i mirë për të bërë procesin e Berlinit në rajon. Serbisë ne nuk i kemi lënë dhe nuk do t'i lëmë mangut pa i thënë edhe në sy, edhe para botës. Asnjë gjë që duhet dëgjoj prej nesh. Ashtu si kundër komunitetit euroatlantik, si kemi lëmë mangut dhe s'do i lëmë pa thënë asnjë gjë që duhet të dëgjoj për Serbinë nga ne, siç bëm edhe pas ngjarjes kriminale të Banjskës. Por Shqipëria nuk e ndihmon Kosovën duke i shkuar pas, edhe kur dheqja e saj ekspozon dobësinë e pashmangshme që sjell në skakjerën gjeopolitike për një vend, një pozicionim që përcaktohet nga nevojat e politikës brendshme. Nuk funksionon. Kjo nuk ka ndodhur më parë dhe kjo nuk ka përndodhur më pas. Nëse ne përsipër ta lëvizësh gurin në atë skakjer, duke marrë parasysh skakjerën brenda, dili për Zot. Shqipëria është shtet me një pozicionim gjithnjë më të konsoliduar në vendin që ka. Për interesat e shqiptarëve, të gjithë shqiptarëve, ju siguroj për këtë, të gjithë shqiptarëve, që s'kan pasur kur një mbrojtëse më të zonjën dhe më të dëgjuar se sa Shqipërinë sotme. Dhe Shqipëria nuk ka shans se ka të mundur të bëhet bedel i asnjë politike ditore, përfshirë edhe në Kosovë, që mund të dobësoj pozicionin ton ndërkombëtar, pozicionin ton në skakjerën gjeopolitike të rajonit dhe të komunitetit atlantik. Këtu nuk jemi në një lagje që ndajmë kush është kush për inat kujt dhe kujt. Prandaj këto furit e qorbelas patriotike, cila historikisht qysh prej kohë është larkëta, në fakt, ju ka dhënë armiqve të komit tonë vazhdimisht argumenta që shqiptarët nuk kanë aftësi shtetëbërëse, mua më shtojnë vetëm keqardhje. Për ata me cilët në të vërtet, dhe këtë dua ta dëgjoni mirë, nuk më ndanë në këtë aspekt të politikës sonë të jashme, as Serbia, as Vlahovićić, apo Kapja nga Vučić. As gatishmëria për të denoncuar me zot lart çdo akt të dënueshëm të palës serbe, po më ndan diçka sa e thjesht për të kuptuar për gjithë ata që duan ta kuptojnë, aq edhe serioze për të mos u marrë seriozisht. Më ndan Shqipëria si shembull i kahershëm i paqes dhe i stabilitetit në rajon. Dhe interesi strategjik i të gjithë kombit shqiptar si kombi më i fituar në rajon në këto vite, ku shqiptarët janë më mirë përfaqësuar dhe më shumë të respektuar se kur, hiç kur asnjëherë më parë në historinë e tyre, dhe ku si asnjëherë më parë prej jo pak vitesh tani më, edhe këtu, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoninë e Veriut, edhe gjetë, e kemi ne në dorë, e kemi vetë në dorë, nuk e kanë më në dorë të tjerët, e kemi vetë ne në dorë, se si qojmë për para interesat tona kombëtare, duke u bërë më të zotë, duke u bërë më të besushëm, duke u bërë më të fortë, duke u bërë më të respektuar ndërkombëtarisht, duke mos e lënë në asnjë mënyrë të shkuarën të diktojë përpjekjen tonë për të ardhmen, dhe duke mos e harruar në asnjë dekik të vetme përsa kohë marrim përsipër ta përfaqësojmë këtë popull se ky vend dhe ky komb ja ka dalë më së miri këto vite
jo fal izolimit heroik nga komuniteti euroatlantik, po fal lidhjes së fortë bashkpunimit dhe bashkveprimit hap pas hapi me të. Kush ka një mendje tjetër, pas fat. Kjo e fundit nuk do të thotë që të jemi yesmen, pagoj të aleatëve të antëmdhej. E nga njerë dhe pat dinjitet fare të partnerve të rëndësishëm, rrethërotur, për çdo gjë që thonë, apo çdo gjë që pretendojnë nga ne. Siç bënin deri dje ata që përfaqësojnë Shqipërinë në marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe asë që të mos e ngrem zërin tonë, kur do herë që fjala e shqiptarve duhet dëgjohet, ku do qoftë që duhet dëgjohet, për balë kujt do qoftë që duhet atë gjohet. Si mund t'i marrë unë seriosisht? Si mund t'i marrë unë seriosisht? Po si mund t'i marrë shumica e shqiptarve seriosisht? Uturimat e konsumatorëve të patriotizmit elektoral në Tiranë apo në Prishtinë, kur këta janë fiks të njëjtët. Janë po ata që jo vetëm e kanë braktisur për zgjalli, në betejën kulmore, për nderin dhe për historinë e lavdishme të UÇK-s, atje në Hagë, udhëzimin politik të luftës shkrimtare, kryeministrin dhe presidentin e Kosovës dal nga lufta, po edhe në mungesë, ku ai ka duart e lidhura dhe gojën e mbyllur, e fyen pabesisht dhe egërsisht, me kamzhikun e një populizmi skandalos. Në për rrjetet sociale, kanale televizive, fushatash, ku e ekspozojnë si kokën e të keqes të krimit, të hajnis në Kosovë, si pas tyre mjetet poshtruse për historinë e Kosovës lirë, për institucionet e Kosovës demokratike, për vedien e një shteti në ndërtime sipër, që nuk mund të luaj cinglash, kur duhet bëhet njëherë. Duket sikur Kosova nuk është çliruar akoma nga Serbia, po ama nuk kuptohet në mënyrë skufe, përmes këtyre videove, mesazheve, komenteve, se si që çlirua nga Hashimi, do çlirohet edhe nga Serbia. Kjo është një pabesi çedukative, dhe nuk është një pabesi thjesht në natyre që janë atin hangë. Janë hangë pëse ishin në kryet ushtris që solën lirinë e fjales e pluralizmin në Kosovë, po është një pabesi çedukative nda i gjithë brezit të ri të Kosovës, i cili nuk e ka parë luftën, dhe falë kontributit të tyre, gëzon liri. Ama bie prej kollaj e klisheve të manipulimit, të mendjeve që nuk janë të informuara sa duhet, dhe si duhet dhe që janë të rëmbyra në ato vorbulat maramëndëse të rrjeteve sociale, ku ai brez lëkundet si një varg mes dalgëve të jetës prallore të familjes Kardashian dhe shereve primitive të familjeve politike shqiptare. Ata që solën atë draft rezolutën që u bë sebeb për këtë mocion me debat, edhe që sjellin në fakt rregullisht një vit po një vit jo po një herë, po dhe më shpesh drafte të tilla, deri dhe për ta çuar në kënd nga varri gjithë armatën e viktimave të komunizmit që luftoi me diktaturën komuniste, ana thon dot se jam kurioz pse nuk kanë sjell deri më sot në një draft rezolutë për t'i bërë thirrje botës demokratike të hulumtoj burimin nga rrjedh procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit dhe tre komandantëve tjerë të UÇK-s, si dhe të monitoroj se si po respektohet në atë proces parimi i shenjt demokratik, i prezumimit pafajësisë, bashkë me të drejtën themelore të një procesi të rregullt gjyqësor. Unë për vetë ditë ta them pse shumica qeverisë nuk e ka sjell dhe nuk ka për ta sjell një draft rezolut për çka sa po thash. Dhe ja pse. Ky moj zonja dhe zotrinë të nderuar është kuvendi një shteti. Një shteti. Nuk është baçja
e 7 partive tuaja. I një shteti që ka të gjitha mjetet në dispozicion për ta ngritur ndërkombëtarisht në çdo instancë bosë demokratike këtë shqetësim, dhe e ka bërë, dhe do ta bëjë deri në fund, kurdo herë, kudo, përballë kujdo që duhet ta dëgjojë të vërtetën rënqesën mbi burimin dhe rrjedhën e atij procesi, ashtu siç ka bërë do bëjë deri në fund, kurdo herë, kudo, përballë kujdo, përmes sa qeverie, detyrën në mbështetje të domosdoshmërisë së njohjes përfundimtare të Kosovës. Duke i thënë vërtetat siç janë, jo siç kemi qef ne që t'jenë, apo siç kanë qef ata tjerët që t'jenë. Duke ngritur zërin siç duhet, për ata që duhet na dëgjojnë, jo për ata që duhet t'i manipulojmë, e t'i sjejmë në kutia votimit. Duke i parë në kokërot syrit të gjitha ta që duhet i dëgjojnë, dhe jo duke sulmuar nga ferrat e institucioneve përmes ushtrive të luftës civile digitale, këdo që është pozicionuar ndryshe. Po ju, mirë se keni bërë këtë, po pse nuk e keni nxjerrë njëherë një fjalë goje? Qovë dhe talani një gojën tuaj patriotike, me atë dramë, që nuk luhet vetëm në lëkurën a Shqimthaqë, të Kadrive Selit, të Jakub Krasniqë, të Recep Selimi. Ajo dramë luhet mbi pasqyrën e stërmave të gjakut të lirisë të derdhur, të gjakut derdhur për lirinë e Kosovës. Ajo dramë luhet mbi grejinën e brisht të shtetit të ri të Kosovës. Ajo dramë luhet mbi pastërtinë e flamurit të pavarësisë Kosovës. Dhe akoma më tutje, ajo dramë luhet mbi figurën e vetë Kosovës në sy të botës, e cila akoma, ja u kujtoj në gati gjysmën e saj, nuk e një akoma të drejtën e ekzistencës së Kosovës si republikë. Pa ka mundësi i vërtet që ju të mos e kuptoni, se ata në Prishtinë që heshtin njësoj si ju, tamam si fia e barit, e di që e kuptojnë fort mirë, që ato akuzat përgjithshme, të lëshuara tufa-tufa si shigjeta në atë sallë gjyqi kafkian, ku udhëheqësit e UÇK-s duhet përgjigjen jo për ndonjë krim të kryer apo të udhëruar personalisht prej tyre, po duhet përgjigjen për të gjitha ndodhit fatkeqe në mes luftës ku janë vrarë njerëz lart e poshtëm për Kosovë, nesër, Kosova mund t'i ketë larkëqoftë shigjeta në fytyrë, jo më nga gjykatës dhe Hagës, po nga palë, nga forca, nga shtete, me interesat tjera nga tonat, të kundër nga tonat, të ndryshme nga tonat, po dhe thjesht jo plotësisht përputhura me tonat, që pastaj do t'ju përgjigjen kërkesave për njohjet e Kosovës, duke treguar që edhe gjykata ndërkombëtare, kinse vendore speciale, provoj që e Republikë ka lindur nga krimet kundër njerëzimit. O Zot, vetëm para fytyrimi, se nesër një vendim larkëqoftë fajësie i dhënë nga gjykata speciale për udhëheqjen e lartë politike të UÇK-s, si të ishte komanda supreme një ushtrie të rregullt fashiste që ka kryer krime lufte, mund kthehet në argument për të frymzuar, për të nxitur, për të orkestruar dhe për ta penguar në pafundësi formësimin e plotë të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, duhet na lërë gjithëve pa gjumë. Nëse nuk duam vërtet ta lëmë pa arritur fare krye qëllimin e përbashkët, edhe t'ja u pasojmë gjeneratat e tjera si barë mbi shpinë, që ta arrinë bashkë me kushedit qatë të lashesh mund të prodhoj kjo zvaritje pa fund e zgjidhjes përfundimtare të problemit mes Kosovës dhe Serbisë. Se dëgjoj edhe disa që janë më të mençur se unë, që thonë, s'ka problem, ne mund të rrim dhe 100 vjetë pa bërë paqe me Serbinë, që i bie të rrim në fakt edhe 100 vjetë pa e formësuar plotësisht subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Seriozisht? Seriozisht? Por,
Se duhet i përgjigjem pyetjes si ka mundësi. Arsyeja e braktisjes, ulëritse, të atyrat jenë hangë, nga gjitha ta që i kam braktisur, fakt, si gjitha arsyet e zvarritjeve të shqiptarve në historinë e tyre, është një tjetër, sa banale, aq edhe koherente, me gjithë thelbin e qorbelas politike, që e përndjek shqiptarin dhe e përndjek shtetin shqiptar që nga vitin 1912. E dini si e ka emrin? Urrejtja. Urrejtja për Hashim Thaçin. Si fitimtar i luftës që donte me do e mos të fitonte dhe paqen. Po atë shprehen të djegësh jorganin për një plesht. Kemi parasysh? Nuk ka kafsh më të keqe se njeriu kur humb arsyen dhe nuk ka egërsi të dytë si ajo e pleshtit urrejtjes brenda njeriu. Hashim Thaçi natyrisht është një shqiponj që dhe në kafazin e Hagës i pengon jo pak koka politike apo të politizuar shqiptarësh të mendojnë të lirë për se si duhet ta fitojnë luftën diplomatike me Serbinë që u mund me armë dhe me zgjuarësi diplomatike për i thuaj se qërë shekulli nga Hashim Thaçi me shok që ngritën botën në këmbë me ato pushkët e tyre. Dhe prandaj shumë kush andej dhe disa këtej janë gati të djegin për pleshtin e urrejtjes tyre, jo thjesht jorganin e sigurisë të Kosovës bashkë me jorganin e sigurisë të Shqipërisë, po të djegin vetë procesin e formësimit të plot të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, i cili kalon vetëm dhe vetëm përmes shtegut të vështirë të dialogut, normalizimit dhe paqes përfunditare me Serbinë, krah për krah me aleatët tan strategjik Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, dhe nga asnjë shteg tjetër. Me çdo teori dhe praktik tjetër, për t'ia dalë këtij kryqëllimi që është ekzistencial për shtetin e Kosovës, mund t'ju shiten iluzione votuesve për zgjedhjet e radhës, duke o marrë mendjen me fabulën politike se si Kosova u çlirua nga Hashimi, apo se si pombrohet Kosova në llogore nga Serbia dhe nga perëndimorët mendje lehtë që nuk e kuptojnë Serbinë dhe që kanë harruar këtë, atë, se kanë harruar dhe vetë historinë e tyre, po me këto plot formimi i subjektivitetit ndërkombëtarit Kosovës nuk arrihet kurrë. Përkundrazi, shtyhet pafundësisht. Po të paktën është mirë që teoricienët dhe praktikantët e patriotizmit elektoral ta dëgjojnë edhe këtu sot, se për mua nuk kanë derë më të madhe në raport me Kosovën, se të jemi bashkakuzuar me Hashim Thaçin si tradhtar. Dhe nuk ka provë më të madhe se sa kjo akt akuze për bashkët me Hashimin, për dritë shkurësin dhe për papërgjeshmërin historike të përpilusve të saj. Ata kujtojnë se lufta diplomatike me Serbin fitohet duke zhgaravitur flamurin e fitores lavdishme të UÇK-s, e cila do tjetë krenari shekuish për shqiptarët, kur zhgaravitësit e sotëm saj dhe jenë harruar paname pa nishan me qëra fjala. Ata kujtojnë se lufta diplomatike me Serbin fitohet duke u izoluar nga aleatët e mthenjit Kosovës, pa cilët UÇK-ja nuk do ta kishte fituar dot kur luftën, e Kosova nuk do të ishte njohur kur si shtet nga thuajse gjysma e botës, dhe fatkeqësisht kujtojnë se lufta diplomatike me Serbinë fitohet duke nxitur armiqësi ndaj qeverisë së Shqipërisë, edhe pastaj edhe ndaj meje personalisht. Vjen shumë keq. Po shqyr, as kemi nevojë të marrim leje, as marrim dhe as do të marrim ndonjëherë leje nga askush për ta mbështetur kauzën e shtetënjohjes përfundimtare të Kosovës, kudo dhe kurdoherë. Me këmbgulje, me urtësi dhe me vetdijen e kësaj kohë që jetojmë, kur historia nuk shuhet me parrulla, duke parë nga shkuara, po me veprim strategjik dhe me syt nga ardhmja, dhe që sigurisht nuk shuhet si Oso Kuka dhe i vetëm trim në luftë, po shuhet dorë për dorë me po ata aleatë që dorë për dorë me burrat dhe me burneshat e ushtrisë shqiptare të Kosovës e shkruan historinë e fitores së lirisë Kosovës me armët e UÇK-s
dhe me bombat mbi kokën e regjimit të skeqes së madh të Kosovës në Beograd. E mendoj shpesh në këto raste sa herë mund të rrotullohet në varr i ndjeri Ibrahim Rugova. Kur shehe nga di lart se si djemt dhe vajzat e sotme të Prishtinës i bëjnë kashillëk komunitetit euroatlantik nga frëngjit e zyrave të shtetit Kosovës. Ndërkohë që ai komunitet përmes Gjermanisë dhe Francës ju ka vënë mbi tryez një plan dalje përfundimtare në dritën e subjekteve shtetërore të Kombeve të Bashkuara, por nuk arrin dot t'i mbaj ulur në tavolinë deri kur Serbia të dorëzohet diplomatikisht. Ku do dorëzohet Serbia? Atje në veri. Serbia do dorëzohet diplomatikisht në tavolinë. Kush ka interes t'i nga tavolina? Serbia apo Kosova? Dhe kush ka interes që atë tavolinë ta kapi dhe mos ta lëshoj më? Kosova apo Serbia? Pastaj them me vetë shqyrë që iku Ibrahim Rugova nga kjo botë, pa parë dhe ndonjë video propagandistike për tradhtinë e tij, dhe pa u kryqëzuar dhe ai me ato goshtat e helmit digital si Axha i Vuçiqit. Nuk është rastësi, po është thjesht vazhdimësia e një vije të vjetër uji të helmuar me nacionalizëm bajraktar më parë dikur dhe pastaj elektoral dhe me drishkursi strategjike dhe papërgjeshmëri kombëtare që ata andej dhe këta këtej, cilët rikthehen në çdo skenë krize në veritë Kosovës dhe në çdo skenë takimi tim me presidentin e Serbisë aktakuzën për tradhti, janë po ata prap që mua shpallën tradhtar të kombit kur u nisa për në Beograd, si kryeministri i parë shqiptar në kohët modern, për shqiptuar publikisht mund palatin e Serbisë dhe në kratë presidentin serb, se Kosova është shteti pavarur dhe për të bërë thirrje shqip që Serbia të çlirohet nga hija e saj dhe ta njohë Kosovë. E qepën gojën pastaj, si që kanë qepur përkohësisht her pas herë, kur koha më ka dhënë drejt, dhe qepin prap, kur koha të mjap prap drejt për rrugën drejt objektivit, dhe nuk do të mjapit të drejt koha se unë jam më i mençur apo jam më i zoti as pak. Për të ku po e kundërta, koha do mjapit drejt pikërisht se si jam asa që i mençur, dhe hasa që Zoti, që të gënjej në ratë parë popullin që më ka besuar në këtë detyrë, dhe pastaj çdo shqiptar, kudo ku jeton, jashtë kufijve të shtetit, duke mbyllur veshët, kur flasin aleatët tanë të mdhenjë, dhe të pazëvendësueshëm me askënd tjetër dhe me asgjë tjetër, nëse ne duam t'ja dalim këtij qëllimi. Duke mbyllur edhe mendjen, edhe sytë, kur flasë për Kosovën, apo duke mbajtur ison kryeministrave në Prishtinë, kur mbasi vendosin tarifa në 100% për të ngritur problemin, i mbajnë tarifat derisa kthehen vetë në problem dhe e bëjnë Kosovën problem, apo kur përballen me Serbinë si të ishte një rrugë dy punë, duke krijuar një rreth vicios vetë izolimi për Kosovën, që të zgjerojnë mbështetjen elektorale brenda rrethit mbyllur. Po pse? Ku hynë këtu? Ku hynë këtu interesi Shqipërisë? Dhe ku hynë këtu është preja kur vllau i vogël ka bën vllau i madh, duhet të thot vllau do, jo më jo, kur vllau i vogël ka bën vllau i madh, i thot rrit drejt aty. Le të jetë përpjet ata që kanë miza në këmbë. Se janë ata që kanë miza në këmbë që jetë përpjet. Apo që kanë një dorë që du të afshejnë kur hedhin gurin. Po unë presidentin Serbisë, as e kam zgjedhur, as e kemi zgjedhur në shqiptarët, as do të zgjedhim dot në njerën e shqiptarët, ashtu si kundër në djenjën time, Zotin nuk në ka pyetur në shqiptarëve kur në buri serbët në gjitur, dhe nuk kam përshtypjen se po t'i drejtojmë një ankesë, ai do ndryshoj mendje dhe do na i largojë serbët që aty. Ne jemi këtu, ata janë aty. Dhe ardhmja
është për para nesh dhe për para atyre, si që është shkuara pas nesh dhe pas atyre. Se që kemi bërë në të shkuara, ne dim. Se sa shumë kemi fituar në shkuara, ne dim. Se që duhet bëjmë të ardhme, ne dim. Prandaj, Presidenti i Serbisë e kam takuar dhe do të takoj. Sa herë të gjykoj të nevojshme, në Tiranë, në Beograd, në kryeqytetet tjera kur është mundësia, sepse kështu i shërbej më mirë interesit të Shqipërisë dhe të Kosovës bashkë. Kur të flas apo të veproj gabim, bujrum, jam gati të ndalem, jam gati të dëgjoj të gjithë, po ama kur flas, duke u nisur nga gjëra që s'ka ndodhur kurrë, si për shembull ajo ndarja e fshehtë e Kosovës nga Vuçiçi, Hashimi dhe unë, a thua si një shtet, se kjo është për të vënë duart në kokë, dhe kjo është për të tronditur nga letësia me cilën manipulohen shumë njerëz që për shkak besnikërisë ndaj njëri të tjetrit nuk mendojnë me mendjen e tyre, një shtet mund ta ndash në qeftas, siç ndanin pasuritë apo paratë e vjedhura ata që këtu në Tiranë e shpëtuan Kosovën nga ndarja. Atëherë, kur ndodh kështu, unë jo që nuk jam gati të ndalem të dëgjoj, po jam dhe më i motivuar të vazhdoj. Serbia e ka humbur luftën me Kosovën. Shqiptarët duhet luftojnë për paqen përfundimtare në këtë rajon. Dhe Shqipëria duhet luaj rolin e saj si një pjesë e, jo si një pjesë e Ballkanit në Europë. Shqipëria duhet luaj rolin e saj si një pjesë e Europës në Ballkan. Kosova duhet ulet krah për krah me Shqipërinë në OKB, në të gjitha tryezat e komunitetit euroatlantik. Shqipëria duhet bëjë sajën për Kosovën dhe për paqen. Këto po bën dhe këto do bëj. Asgjë më pak. Kush e kupton sot s'ka problem. Do ta kuptoj nesër. Por sot un vëlla mund ta kem këdo që s'më kupton kur flas për paqe, por nuk e dëgjoj. Sepse dëgjoj Ronald Reaganin, që thot paqja nuk është mungesa e konfliktit, po aftësia për ta trajtuar konfliktin paqësisht. Sepse dëgjoj Desmond Tutun, që thot nëse do paqe, nuk duhet flasësh me miqt, po duhet flasësh me armiqt. Sepse dëgjoj Albert Camus, dhe këta janë të gjithë njerëz që kanë parë luftën, nuk janë poet që kanë lexuar për luftën, apo shkrimtarë që kanë lexuar për luftën, që thot paqja është e vetmja luftë që ja vjen, që ja vlen ta fillosh vetë. Sepse dëgjoj Abraham Lincolnin që më thot rruga më e mirë për ta shkatruar armikun është ta bësh mik. Dhe as nuk zbrapsem, as nuk lodhem fare, sepse kam në vesh Andre Zhidin që më thot është më e lehtë ti çosh njerëzin në luftë duke u ndezur pasionet se sa ti përmbash dhe ti çosh drejt punës durushme të paqes. Po mbi të gjitha dhe mbi të gjithë, sepse dëgjoj zërin e arsyes historike të kësaj bote, që thot me Serbisë dhe Kosovës, luftën e ka fituar Kosova, prandaj mos haro, ai që e ka fituar luftën është më interesuar për paqen se sa ai që e ka humbur luftën. Koha e botës ku jetojmë, koha e botës ku jetojmë me solli që më në fund shqiptarët i fitoni luftrat që duhet fitonin dhe Shqipëria që unë dua në gjitha drejtimet është Europa e Ballkanit. Ku nesër gjithë fëmijët e shqiptarëve të kenë burimin e krenarisë dhe të besimit të vetja, jo njëra nga copat e Ballkanit të ndarë nga Europa me gardin mendor të shkuarës. Brenda cilë akoma vjet në diskutim domosdoshmëria e angazhimit ton kombëtar për paqen përfundimtare në rajon. Akoma vjen në diskutim qëllimet e mëdha për interesat e vogla. Akoma pikturohen tradhtar e tradhtira në përmure
sikur nuk ka ikur ende enveri nga kjo botë. Se vë kam thënë, enveri për ne ka ikur është të kiru që jeton. Shqipëria mund të barikadohet në rajon vetëm nëse Zoti e di me çfarë ne shohim këto vite, një luftë vërtet na imponon. Këtu apo në Kosovë. Lavdi Zotit, nuk do jemi vetëm në atë rast, po do të jemi në aleancën më të fortë ushtarake që bota ka parë deri më sot. Po kur asnjëherë Shqipëria nuk do të barikadohet politikisht ndaj askujt, përfshirë edhe Serbinë pa pikën e dyshimit. Dhe unë, ne, do të luftojmë për vizionin e shpallur të kësaj force qeveriste për rajonin tonë, ku interesi ynë madhor kombëtar është të luftojmë për ndërtuar një paqe që garanton siguri të plot, sepse malli më i shtrenjt që do të shtrenjtohet ditë për ditë është siguria. Dhe kur siguria humbet, të gjitha tjerat nuk vlen më gjë. Dhe që garanton mundësi të reja, jo për të nxitur destabilizim dhe për të humbur dhe këto mundësi që kemi. Do të luftojmë për të afruar sa më shumë të ardhmen e mohuar me shekuj për shqiptarët, jo për të mbajtur hapur që pastaj të gjyem gishtin e votuesit atje në plagët e të shkuarës. Do të luftojmë me strategji dhe me aftësi diplomatike, me sa më shumë aleat dhe partner, me mesajet qarta, jo me strategjia tensioni, me kurizën e këthyre nga aleatët, dhe me iluzionin se ne jemi të domosdoshëm për botën demokratike, pa të cilën as do këshim bërë kur kaq progres të pa imagjinueshëm deri dje si shqiptar, kudo ku jetojmë, banojmë, zgjedhim, zgjidhemi në këtë rajon, as do bëjmë dot kur progresin që ua kemi borx krejt fëmijëve të Kombi, të cilëve nuk duhet ju trashëgojmë konflikte dhe amanete, lufte me armiq, po paqe, miqësira tradicionale dhe miqësira të reja, strategjike dhe kapacitetet vërteta diplomatike që ata të bëjmë progres edhe më të madh, edhe më të vazhdueshëm. Kështu që si përfundim që ta mbyll, sepse më keni kërkuar gjatë, më keni kërkuar shumë gjatë, dhe i keni rënë shumë gjatë këtyre daulleve, sepse edhe këtë nuk e mësua, të paktën mos më kërkoni, se dini sa e më kërkoni gaboni, mos më kërkoni, po më mori malli vi vetë, po së më mori madhi rinit qetë dhe shkoni kape një qeverin me karike atje edhe mos lijit bëjnë seancët. Se vetë një mënyrë që ju të hypë një qeveri është kape një kariket kur Partia Socialiste është pushim. Si përfundim, ne që jemi këtej, shumica e zgjedhur tre herë e këti kuvëndi e dim shumë mirë edhe qëfarë themi, edhe qëfarë bëjmë dhe qëfarë duam, si që dim se jemi ne shumica. Se ju se kemi marrë vesh akoma, pse jeni pakica, se ju mendoni që jeni shumica. Edhe prandaj jemi në rregull, ju fitoni, ne qeverisim. Dhe kështu që ju o do votoni rezolutën tonë, atë të thjeshtën fare, e cila nuk i drejtohet planetit, e cila nuk niset nga prezumimi që ne jemi kërthiza e botës dhe gjithë bota duhet lexojë rezolutën e kuvendit tonë, po i drejtohet njerëzve, i drejtohet institucionëve tona, këtej dhe andej kufirit, ose pastaj ato rezolutat tuaja mund t'i votoni në asamblet e 7 partive tuaja, dhe pastaj kur të gjeni vullën, mund dhe të vullosni ato që do bini d'akord, dhe duke bërtitur nga 7 pengjeret, poshtë tratar dhe kombit, vdekje vllajt Vučića. Ne do miratojmë këtë. Thjesht fare, do të linjëzohemi 100% në shenjë solidariteti. Solidariteti me kuvendin e Kosovës dhe do votojmë se si duhet të vazhdoj më tutje qeveria jonë përpjeket dhe për çfarë e nxisim miqësisht qeverinë si motër të Kosovës në përpjeket
e pa negociushme për paqen përfundimtare, për sigurinë e pa diskutueshme, dhe të ardhmen e pashtyshme për qeveritë të tjera që duan për shqiptarët kthej dhe andej bjeshme. Gëzuar. Kozovës Aljani.